Ka disa shenja të cilat janë agresive, që dashurojnë shumë, që janë pasionante, i ka thënë zgjeni të gjitha, që janë inteligjente, që janë shumë punëtore. Por ne te këto inteligjente nuk kemi ndalur, që të kuptojmë cilat janë ato shenja inteligjente të horoskopit. Unë ta them unë edhe të mos lidhemi fare me zgjenin. Ujori do thoshte. Ujori. Ujori shkëlqen. Inteligjenca është nuk ta kaluar kufit, nuk përballon dot më inteligjencën që ka. Madje ne bëjmë shpeshherë kështu lojra edhe bëjmë si quhet konkurse këtu në grupin ton të Mirëmëngjesit Shqipëri, edhe djemë dhanë nisë inteligjenca. Ty? Po. Marsi ma ta. Ata ka dhe Marsi? Po. Urime. Përse e kemi Yzgeni në këtë momente në lidhje Skype. Shkojmë të Yzgeni me njerë. Na informoj mirë e bukur për këto të dhëna, për të ishtë dhe i batute. Mirë më gjesë, Yzgen. Mirë më gjesë. Mirë se erdhe në studio, si e zhuar sot? Mirë se e gjej, jam zhuar shumë mirë, shumë këndshëm, shqyrë këtu në durës kemi një motë shumë të mirë sot, ose të paktën për momentin kështu duket. Asa mirë. Tani ne po nisëm debatin në studia, kush është shenja më inteligjente, por na nda përfundimisht të lutem, me këtë do nisim? Po, ne do nisim nga para tek e fundit, se nuk do lëm asnjë jashtë, po por e buka është që do ndahet lloji i zjuarësisë dhe inteligjencës. Super. Sepse çdo kush e ka në aspekte të ndryshme. Dhe kjo është më interesant, ja. E nisim nga dashi. Po. Dashi është një shenjë që shuhet për shkatësi, më shumë se sa për inteligjencë apo të qëndrimit analitik, dashi ka më shumë shkatësi. Dashi mund të qasë dhe të futet në çfarëdo lloj sektore, çfarëdo lloj pushe dhe të japi maksimumin, ka shumë vrull, ka shumë pasion për gjërat që bën, dhe një ndër gjërat më të shkatëta që është dashi është për të bërë para. Duke qenë se është vetë shenjë që është më shumë e fokusuar tek paraja, çdo gjë e bën për atë lloj qëllimi final. Kështu që këtu qëndron më shumë zgjuarësia dhe inteligjenca dashit, pra të depërtoj në ambiente, fusha dhe sektore të cilat mund të duket pak e pamundur të kryej barrierat dhe të tregoj veten se kush është. Në çfarë lloj ambienti ku ka pak sfidë dhe motivim, dashi e gjen veten të motivuar dhe me energji për dhe të maksimumit. Shë një rrës është të temi, të drejten, temi nuk shuhet për shumë inteligjente, sepse duke qënë se është më fokusuar të konforti, të luksi, jo shumë të thyej apo të shkoj në teritori të reja, pa që ndronë sigurinë e vetë. Zgjuarësia më e madhe e temit që është demonstruar nga kuese të gjithë dhemat, është ajo e biznesi. Pra, nëse ka strategjimet mira biznesi dhe ta menagjoj sa më mirë, kjo është jëndër superficit e dhemit. Dhe pra në shumica e dhemave kanë gjithmonë biznes, ose dhe ata që nuk kanë, kanë si sëndim dhe kanë si jëndër të kejnë biznes. Nërkoj që shenja me inteligjente që mbahet edhe në zodiak, se shenja me inteligjente janë në binjakët. Binjakët ka një inteligjens shumë të lartë, inteligjens mendore, do thoja, dhe zakonisht kanë një tru që është shumë shkencorë. Nëse binjakët do vihën dhe për fusha shkencore, ose edhe për kuriozitet, edhe për hobi, do mirënin me këto me nasë, ose me kuriozitetet shkencore, binjakët dhe përfitin informacionin shumë shpejt. E njëta gjë, në inteligjencë për binjakët është edhe pjesa e komunikimit, sepse si shenjë për pajtën komunikimit, dhe që që mund zhvillë shumë probleme në përmjet komunikimit. Ose nga mënyra se si do i po fjallën dhe se si do i transmetoj qëllimet dhe veta. Pastaj, kemi gaforën. Gafori është në shenjat me inteligjencë më të lartë emocionale. Pra, kemi binjakën me inteligjencë më të lartë mendore dhe kemi gaforën me inteligjencë më të lartë emocionale në zodiak. Tukë që është janë shumë manipulues lindur dhe manipulojnë gjithmonë emocionalisht në përmjet dramave, në përmjet dëkibizimit, pashtu mund të manipulojnë emocionalisht në kërkesat që bëjnë, sepse
që gjithmonë një mënyrë të butë për të deportuar në vënde të ndryshme. E buë. Ka pare ka një aftësi që të disë si të prejkin, aftësi ku aftësi në pikat e dofta, ose disë si ta bëjnë diçka shumë emocionale në mënyrë që ti të tërkishe shumë dhe tyre. Kështu që është një armë dhe cilë në përdorin shumë, në favorin e tyre, e përdorin pashtu dhe në qift, edhe kush ka pasur lidhje me kafore, e po? Din se sa herë është të verbuar dhe sa herë e ka ngrënë sa punin për djallë. Okej. Okay. Kemi Luanin. Pa? Luani është inteligjent, më tepër tek strategjitë e suksesit për veten. Ka formula shumë të bukura dhe shumë autentike të suksesit, dhe të marrë pak vëmëndjen, për të qenë në qëndër vëmëndjes, duke qenë se qëndra e vëmëndjes dhe ajo bukuria trupore, dashuria dhe admirimi që mund t'japi njerëzit, është një ndër ëndrat e lifestyle-it që mund bëjë një Luan. Janë shenjë e cila nuk fokusohen shumë tek gjërat mendore, fokusohen tek pasioni, ecin me zemër, por ndoshta duke ecur me zemër dhe njëherë ata marrin dhe vendimet më të mira. Po dhe hiqe nga ndjenja. Elis tek Virgjëresha. Virgjëresha është inteligjente duke i dhënë rëndësi detajeve dhe për Virgjëreshën detajet për diferencët, shu që duke u treguar shumë të përpikt dhe shumë strikt në gjithdoj gjë që ato bëjt. Janë një shenjë absolute që janë o ta ma më hiqfare, kjo gjë i bënë ata të bje në super mirë dhe të dalohet që një punim i caktuar të jetë për Virgjëreshës gjithmonë do bëjt diferencë nga punime dhe tjera. Tom. Peshorja ka inteligencë për të bërë shumë trekti, për të fituar, për të bërë biznes. Pra peshorja di se si të nxjerrë çfarë lloj situate fitim përse në favorin e vet dhe di se si të korruptoj njerëzit shumë mirë dhe të ndryshoj perspektivën sa hapet buzë. Këtu qëndron superfuqia e peshorës. Akrepi hyn po ashtu si çdo shenjë uji me inteligjencë emocionale, të gjithë se janë shenje që ecin me emocione, dhe akrepi po ashtu si gjaforja manipulon shumë, por ka dhe një tendencë të caktuar që t'i bëjë të tjerë të ndihet pak me fajë. Akrepi shumë? Po, dhe kjo është nga mënyra që si ata bëjnë të manipulohesh emocionalisht. Po, e dim tani më që akrepi është nga to shenjat që jo vetëm të manipulon, po do një herë. Ja kemi ble formulën tani, që jo të gjithë e hajmë ato. Dhe madje kam përshtypjen që jo vetëm tani, po, sidomos kohët e fundit, pyetja parë që i bëhet një personi, sidomos personit mashkull, që fali, çfarë shenje? Akrepi. Po, është direkt, është instinktive. Është instinktive. Edhe ata që nuk marrin vesh në horoskopi, ka instinktive ta japin të përgjigje. E marrin gjithmonë si referencë. Po, e paraqitet shumë si shenjë, po me thënë drejtën nuk kanë faji se akrepi është ajo, do me thënë si kafsh, është pikërisht ajo kafshe që e ka helmin brapa, që nuk të shkon mëndja se do në thumboj, vetëm pas e kur e bënë. Dhe akrepi në realitet si shenjë, e bënë të gjë. E bënë. Jam shumë e lumtur që nuk e kam partnerin akrep. Shiko se po ti marrë shamën e mirë, ka një anë shumë të mirë, nuk është dhe që frikshëm, po gjithë e si... Për siguri... Jo, kam një Luan që ma nëzinë këtu, më mirë, më mirë kështu. E ke partnerin Luan. Njafton Luani. E ke mbyllur këtë kapitull se i ka përmbledhur gjitha shenjat. Pa, pa. Rethoj me Luani. Të gjithë të mirat e shenjave. E vërtet është, e vërtet. Edhe Luanët janë mbytës kështu, janë kërkues shumë për gjithë dojë gjë, kështu që Luanët me nëstoj. Kërkues të, janë kërkues dhe shumë të zgjuar, dhe nuk e di se... E thonë dhe qëka ta një thua, po ja, po, së është të vërtet. Kalon një 2-3 ditë ose një javë,
Le të dalim fjalët e Luanit, që Luani është vërtet shumë shojnë inteligjenta. Falenderoj me Valbona dhe Zgjeni. Po kërkues për te mundësive dhe njëherë. Te ke pa mundura gjithmonë. Ku do ikim tani? Nga krepi shkojmë tek? Tani jemi tek shigjetari. Shigjetari. Nuk janë shenja inteligjencës, janë shenja e mençurisë. Pra, do me thënë, ka dy diferenca midis dy ekstremeve të shenjave të zodiakut. Pra, binjaku është inteligjenca shkencore, kurse shigjetari është mençuria e thellë, filozofia edhe mësimet e jetës. Kurse shigjetari është qëndër ato shenja që dinë se si të nxjerrin një mësim pas çdo situate apo eksperiencë në jetë. Po. Dhe hyn tek shenjat që janë realisht të zgjuara, mendjehapura, që përgjithsisht kanë arritur të kenë rezultatet më të mira shkollore, të kuptojnë filozofi që mund të jenë shumë thellë dhe vështirë për të kuptuar me të tjerë. Ndërkohë shigjetari këto filozofi dhe këto mësime jete i kupton më shpejt se kushdo. Kemi Britjapin. Po. Britjapi është një shenjë e zgjuar si të bëj para, biznes, si të organizoj, si të menaxhoj situata, si të japi maksimumin në çfarë do lloj situate. Britjapi shkon shumë roli i drejtorave dhe sipërmarrësve, kështu që ata ndihen se si të marrin përsipër situata që kanë përgjegjësi të rënda në përgjegjësi. Shkojmë tek Kemi ujorin, ujori është të kokëm kokë me binjakët për inteligencën, mbahen dhe atas si në vëndin e parë për që në rejtë inteligent, dhe kjo ndosëm që janë shumë të shkathët, arrin t'i kuptojnë shumë shpejt tendencët e njerëzve, arrin të dalojnë në gënjështarin nga të sinqertin, pra kanë disa shqisa shumë të zhvilluara që nuk i është dashur shumë për të luftuar dhe për t'i pasur këto lloj shqisash. Dhe ujorët janë shumë free spirit. Pra duke shumë free spirit, janë të ndjeshëm ndaj energjive, ndaj ambientit që i rrethon. Dhe japin shumë rëndësi atmosferës momentit. Oh, sa fjalë të bukura, fjalë të vërteta, të ndjera. Fjalë të dala nga shpirti vetëm për këtë shenjë. Të krijuara enkas. Nga shpirti janë dhe pse ujorët janë pa shpirt. Ky është kontrasti bukur. Urdhëro, të lutem se këtu e prishe pak. Ishte një konstatim i drejtë i Zgjenit që e tha. Oke. Se bëj shaka tani. Ujori, po bar një shembull, ujori mund të jetë për shembull shenja më profesionale në një emision, po mund të jetë shenja më gallat në një event, ose mund të jetë shenja më ekstremiste në një parti, më e fokusuar në bibliotekë, pra është kudo edhe merë formën e ambientit ku ndodhet. Në fakt, ditën për shtatet, më së miri besoj shenja e ujorit dhe ndaj i ka këto cilësi. Po, do shkojmë në këto momente të shenja fundit e zodiaku të këpeshit, po? Po, të këpeshit. Peshit kam një zgjuarësi të thellë, po e mbajnë gjithmonë të fshehur këto zgjuarësinë e vetë, arrin ta shfrytëzojnë në interesin e tyre, por pa e kuptuar fare. Bëjnë një manipulim shumë të fuqishëm, pra nuk tregojnë kur emocione nëse duan, nuk ja kupton kur lëvizjet, mimikat apo sytë, janë shumë poker face, dhe arrin, do me thëmë, të manipulim pa e kuptuar fare. Edhe në momentet më të dokta, ata duke si më të fortit, edhe pse diçka mund ta kemë përjetuar. Kështu që inteligjenca e tyre që ndronë tek të sjellja e tyre. Janë shumë hermetik, po të duan, nuk shfaqin sekrete, nuk shfaqin emocione, shumë e vështirë të zbërthesh një peshk në dëshirat që ka, po të lexosh mendjen në kohë reale. Kush e bën, meriton medalje ari. Bukur, e përshkruave shumë mirë këtë fundit, nëse medaljet janë në qarkullim ende, le t'ja japim shenjën së fundit. To pra, kanë qënë dhe 12 shenjat e zodiakut, ku Zgjeni i ka rënditur edhe i cilësit e inteligencës ku i ndau më së miri. Zgjen, nëse do të veçonit një apo dy nga shenjat më
inteligjente të shenjave të zodiakut? Po, për mendimin tim, se kjo mbetet pak subjektive dhe jo e prerë. Luani. Kemi binjakët, ujorin, edhe gaforen. Më kotë shpresova. Po, do më i thënë, binjakët, ujori dhe gaforja. Doj që të shtojmë dhe diçka tjetër, Valbona? Po, edhe Luani mirë do ishte. Po, doam të shtojmë dhe Luanin. Përsa kohë ishte ujori brënda, jemi okej. E kuptova paktin që keni bërë ju dhe dy. Mirë, Rysgen, me këtë rast me që nuk zjo dhe Luanin, unë të ndërpres fjallën dhe të urojnë ditë në mbarë. Po, shiko, dhe juve ju kemi vendosur si mbreta. A, okej, të pa prekë shumë, thua. Edhe në kohën e luftës, të gjithë mbretërit kanë pas nga një astrolog. Këshu që, së prish punë, në lejnë e vetë të marim për si për zhjuarësin, se ti ke strategjin. Mirë, u tërhoj që aja më binde me këtë, pata argument shumë të fort. Të falenderojmë shumë për këtë selektim të bërë sot edhe informacion të ndarmene. Ju falenderoj gjithashtu edhe me mënë në kokë i thuet pas kësaj teme. Mënë në kokë edhe me planë në gjepë. Ne të falenderojmë Mirëmëngjesin, një ditë bukur sot dhe të më presim sërish në lidhe direkte dhe në studion tonë. Pa tjetër, shumë në shumë. Oke, vjen.